Këto janë pamjet e drejtë për drejta të cilat vinë përmes Report Televizion, megjithëse për shkak edhe të errësirës ndoshta është pak e vështirë për të shquar atë se çfarë po ndodh, por ndërkohë ka të pranishme edhe forca zjarfikse në vendin e ngjarjes, të cilat prej disa minutash po mundohen që të bëjnë negociata në një farë mënyre me çiftin Fatmir dhe Teuta Saraçi, të cilët duket pra se si pasojë e vështirësisë ekonomike kanë hyrë atje. Në këtë moment e kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zonjën Teuta Saraçi, e cila është pikërisht atje. Zonja Teuta, mirë mbrëma, atëherë a mund të na thoni më tepër diçka rreth asaj që kërkoni dhe pse ky vendim drastik për të hyrë në malët e Vinçit, nga ku edhe kërcënoni me vetëflim? Shiko, problemi im domethënë është sepse edhe radhën e parë un kam hipur në Vinç, është e dyta herë. Po. Sepse nga këto që kam kërkuar unë radhën e parë, ka qenë vetëm një më shplotësuar. Lindita Nikolla mua më ka rregulluar në punë dhe pse unë e falenderoj nëse ajo më dëgjon ndërmjet televizionit. Po. E dyta, dhe ajo është pjesë e familjes time. Zonja Lindita dhe meriton një merit shumë të madh. Thash nuk di si ta falenderoj, kam kërkuar për ta falenderuar dhe tek Lani, por nuk kam pas mundësi. Megjithatë, prap kërkoj sepse familja ime është e dhunuar nga kunata ime, nga kunata Teuta Saraçi. Kam prej 4 ditëve që kam dalë nga shtëpia, sepse ajo i ka bërë një urdhër mbrojtje burrit tim në mënyrë të padrejtë. Dhe burri im ka një urdhër mbrojtje, është thirrur nga gjykata të hënën në orën 9 të vit të paraqitet për një urdhër mbrojtje që i ka bërë baba e vet, sepse vani i kësaj është i gjatë që prej 4 vjetësh. Këtë punë ka bërë kjo. Vjen në Shqipëri, bën urdhër mbrojtje, policia kombinati ja jep okay, plus ajo më ka kërkuar lekun. Në të njëjtën kohë unë kam mbajtur edhe me miliona lekë, tash unë nuk mund të mbaj atë me para, sepse kam një familje për të mbajtur. Si të qoftë, zonja Saraçi, unë fillimisht do të kërkoja me aq mundësi sa kam dhe besoj se këto janë çaste të vështira edhe për ju, por nuk e di që të zbrisni aty sepse ka forma të tjera për të zgjidhur gjërat. Kjo formë të cilën ju e keni zgjedhur, ju e dini që nuk është më e mirë, kështu që edhe për hatër të fëmijëve kërkoj që pakën ti merrni parasysh disa gjëra, sepse vetëflimi është çasti i fundit dhe ju e dini që po ndodhi ajo çfarë ju kërcënoni, pastaj nuk do të ketë më vlerë asgjë, as shtëpia dhe janë edhe fëmijët të cilët do të mbesin rrugë, kështu që besoj se mënyra më e mirë në këtë moment është që të zbrisni. Po. Mirë, shiko, unë kam njoftuar plotfuqishmin e zonës në komisariatin numër 6 në kombinat. E kam lajmëruar mi 4-5 herë, ai që ka vënë ujë në zjarr, por përkundrazi ka përkrahur gjithmonë Teuta Saraçi dhe babën e vet. Në të njëjtën kohë që unë as e kam dënuar asgjë. Unë nuk kërkoj as fush në burg as fëmijë. Thash, ajo si person duhet të tohet. Kush e ndihmon atë? A kush ka përkrah ajo, sepse po dënojnë 2 fëmijë të vegjël. Ku janë të drejtat e njeriu të zotni? Të drejtat e grave. Kush i mbron ta 2 fëmijët e mi? Kanë 4 vjeç, janë torturuar që në moshën 3-4 vjeçe. Ja, të gjitha faktet janë me kamera në kombinat dhe në gjykatën e rrethit Tiranë. Të gjitha se çfarë i ka bërë ajo familjes time. Dhe policia e kombinatit jep urdhër mbrojtje. Edhe pse më ka gjetur mua në gjendje të shtrirë, edhe pse djali i saj ka kërcënuar me jetë mua dhe fëmijët, policia ka heshtur, gjykata ka heshtur dhe i ka dhënë urdhër mbrojtje në mënyrë të padrejtë. Thash kam 4 ditë që jam larguar nga shtëpia. Para 4 ditësh, në ta do i qisë për ditë. Para 4 ditësh kemi debatuar sepse unë ato plaçka i kam blerë me kredi bankare dhe kur është rregulluar shtëpia ka rënë dakord vjeri me gjithë vjerën, pavarësisht ajo nuk jeton tani. Edhe ajo kërkon që ti hedhi plaçkat e mia në rrugë të madhe. Unë i thash me këtë forma, ta rregulloj unë te policia, një vajt te policia i japi në urdhër mbrojtje. Hedhi plaçkat për jashtë, i thash në rrugë. Po unë sa të shkoj te policia, po shko më zoj në polici. Ata i vanë urdhër mbrojtje. Partia më ka marr një policë nga kombinati, kam qenë në mësim. Edhe ka kërcënuar telefon. Do vish atje, unë s'mund të lorën e mësimit se i do qefi asaj. Zonja Saraçi, më dëgjoni? Urdhra. Unë i kuptoj të gjitha problemet dhe shqetësimet tuaja, sepse sigurisht hapi cilin ju e keni ndërmarrë është, siç e thash edhe më parë, është grada e fundit, po do të kërkoja edhe një herë nëse mund të kemi një komunikim së bashku që të paktën të zbrisni nga aty, sepse duhet marrë parasysh vetëm një sekondë, lutem, që është edhe errësirë dhe një lëvizje e pakontrolluar e juaja mund të përfundonte në diçka fatale. Kështu që për hatër të fëmijëve unë do t'ju lutesha që të zbrisit nga aty, sepse çdo gjë që diskutohet e ka një zgjidhje.
atë ka një, sepse as bashkia ndihmoj familjen time. As një gjë për familjen Lindita Nikolës. Bashkia më ka dhënë 100.000 lekë borxh, bëra një bonus qeraje, do më jepte. Më bëri kontratën mbi ribotës, pagova edhe 50.000 lekë ka parë, asnjë gjë s'ka bërë bashkia. S'ka ardhur një të shofi ku jetojnë ka 2 fëmijë të vegjël. Ka një vit pa drita, o zotni, shkaktar ka qenë kjo. Dhe shkaktar është ajo. I ka thuar dritat ikun në Itali dhe nuk është taksa paguese këtij shteti. Dhe dritat janë vënë në mënyrë të padrejtë. 100.000 lekë se fabrikë makarona shkam shpion, 300.000 lekë drita për 3 muaj. Zonja Saraçi, në këtë moment që po komunikojmë së bashku, ku ndodhen fëmijët tuaj? Në rrugë të modhe, ja do vinë aty poshtë. Unë nuk jam e ndjemë. Kjo besoj se është një arsye fort për të dy ju që pavarësisht të gjitha problemeve të zbrisni nga aty të mos rrezikoni më jetën tuaj dhe të gjindeni pranë fëmijëve të cilët më shumë se kur kanë nevojë për ju. Fëmijët të dy, nëse unë gënjej. Gazetarët merrnin intervistë fëmijët, nëse ne gënjejmë atëherë neve çyk sot e tutje, ja këtu që do na shikosh ti ne do të vdekur poshtë. Qofse ne jemi fajtor. Zoti Saraçi, ju lutem, nuk është, e thash, e kam thënë edhe pak më herët, kryesorja në këtë moment është vetëm shëndeti juaj, nuk e di ndoshta edhe po e teproj pak, por unë do t'ju kërkoja që të zbrisni nga aty sepse çdo gjë mund të zgjidhet në momentin që ka komunikim. Veprimi të cilin ju kërcënoni se do të ndërmerreni nuk është as pak zgjidhje i problemeve, por një rendim më të eshëm i tyre. Kështu që e di se hallet janë të shumta në këtë momente që flasim, por sidoqoftë ky nuk është familjen tonë po zoti Saraçi. Ata na dua neve të vdek kur se kanë pohuar mes gjykatës, kërkojnë lek me dhunë. Instancat e shtetit, jo që s'ma kanë ndihmuar, po përkundazi po më torturojnë akoma, të lutem zotëri. Në qoftë se do kishte fëmijë të vegjël si puna ime dhe të torturonte dikush në mënyrë të padrejtë, të paligjshme, me njerëz rreth e rrotull, duke më provokuar, duke më ngacmuar, duke kërcënuar nuse, duke më kërcënuar mu, ç'a do bësh ti? Në një kohë që fëmijët unë kam me 42, ka 4 ditë që flej lulishte dhe me mua, në për makina, në për lulishte, për një monster që shteti jep të drejt një kriminele që terrorizon 2 fëmijë të vegjël, nuk e di ç'a bëhet në këtë vend, nuk e di, nuk e kuptoj. Është shumë e qartë, ne kuptojmë gjitha problemet tuaja, zoti Saraçi, por nëse ju bashkë me bashkëshorten tuaj do të zbrisni nga aty, ne ju premtojmë që do të komunikojmë me të gjitha institucionet e mundshme që të paktën të keni një zgjidhje të problemit dhe pse jo të gjitha gjërat të sqarohen. Të lutem, edhe një tjetër i gjë kam. Ky vendi jon pat me një zonjë që quhet Lindita Nikolës të bëhet mbretëreshe e këtij vendit. Dhe jo me njerëz të inkriminuar. Zoti Saraçi. Vrasi një familje të rregullt, ka 2 fëmijë të vegjël, burrë e grua, duan t'i vrasin t'i zhdukin. Edhe po të morë në mbrojtje familja ime. Ashtu siç u ka ndihmuar zonja Nikolla, ne ju premtojmë që do të komunikojmë me të gjitha institucionet e mundshme, do të keni të gjithë ndihmën tonë si televizion, vetëm mos e rrezikoni jetën sepse edhe errësira do të bëjë që me një lëvizje të pamenduar gjërat të bëhen dhe të marrin një rrugë krejt tjetër. Kështu që do të kërkoja për të disatën herë që të zbrisin nga aty edhe për hatër të fëmijëve dhe të gjitha gjërat më pas mund të rregullohen. Jo, nuk kam besim. Jemi në këtë komunikim të drejt për drejt, unë jam prej disa minutash duke komunikuar me Çiftin Saraçi, Ferdinand dhe Teuta Saraçi, pra janë pikërisht tek zona e liqenit të thatë, ata kanë hipur mbi një vinç duke kërcënuar vetëvrasjen tek ish kompleksi Dinamo, ndërsa pamjet cilat jemi duke ndjekur së bashku i përkasin pikërisht gjendjes pa kohëve më parë të familje Saraçi, pra ata kanë qenë edhe herë të tjera pjesë e kronikave televizive ku kanë kërkuar strehim, ndërsa vetëm pak më parë zonja Teuta Saraçi në këtë komunikim të drejt për drejt na bëri të ditur pra se kunata i kanë nxjerrë nga shtëpia, të paktën siç tha ajo, sepse nuk dua të them gjërat të cilat ajo nuk i komunikoi, por tekstualisht që kunata na kanë nxorë nga shtëpia. Ndërkohë në këtë moment kemi sërish Çiftin Saraçi. Zonja Teuta, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Keni komunikuar me familjarët tuaj gjatë këtyre momenteve ose me policin, me disa autoritete ku ju keni shprehur shqetësimin tuaj? Jo, nuk kemi njerëz këtu fare, jemi të vetëm.
Jemi të vetëm, nuk kemi me asnjë komunikuar, vetëm kërkojmë që familja jonë të merret me mbrojtje se na kërcënohet jeta si familje të këta tërve, që ta dëgjojnë të gjithë që ne familja jonë kërcënohet. Nuk e di. Atë ta verifikoj, ta studioj shtetin nëpërmjet instancave se i ka të gjitha. Zonja Saraçi, zoti Ferdinand, zonja Saraçi na tha vetëm pak minuta më parë se është kunata që u kanë nxjerrë nga shtëpia para 2-3 ditësh. Ta sqarojmë pak këtë situatë, kunata kush është dhe pse u kanë nxjerrë nga shtëpia, ç'të drejt ka ajo mbi shtëpinë cilën ju thoni se është e juaja? Atë e di policia kombinatit dhe i plot fuqishmi zonës tonë, plagjes 6, Arjani. Atë mund ta hetoj shteti më mirë. Atë që ai e do të vdekur familjen time me çka kam kuptuar una. Qofsha i gabuar. Shpresoj edhe unë që t'jeni i gabuar, zoti Saraçi, por unë gjatë gjithë kësaj kohe që jemi duke komunikuar së bashku e përsëris thirrjen që kam bërë prej disa minutash. E di që problemet janë të mëdha, por kryesorja është që ju duhet të mendoni për shëndetin dhe për të qenë plan fëmijëve tuaj, pasi edhe ata kanë përshtypjen se nuk e përjetojnë mirë këtë situatë që është duke ndodhur. Ju pyeta edhe pak më sipër zonja Saraçi për fëmijët dhe ju thatë që janë në rrugë, kështu që në një farë mënyre gjatë kohës që ju jeni aty rrezikohet edhe shëndeti i tyre. I ka marrë ajo në shtëpi, që mbrëm, i mori në shtëpi. I ka marrë ajo, janë tje. Dhe ajo du t'i sjelli vetë, në laprak që janë kalamajt e mi. I merrni një servis. Kush është ajo, zonja Saraçi? Për kë keni fjalën kur referoheni me ajo? Është një nusja i shokut. Është një nusja i shokut tim shoqi, ajo është në laprak. Tashia mund i merrni fëmijët në intervistë t'y pyesni. Nëse unë gënjej, qofse doni të unë do mbaj përgjegjësi, unë do mbaj me gjithë tim shoq përgjegjësi. Tash, e tretojmë edhe unë dhe jemi shoqë, unë sa jam arsimtare. Nëse unë kam dënuar fëmijë, që fëmija për mua është gjë më e shtrenjtë. Nuk e di, unë fëmijëve, jo fëmijëve të mi, po i kam dhënë dashuri botës. Edhe të pyesni se si jam unë në plagje që jetoj unë me burrin. Nëse unë jam e dhunshme që se kam bërë kurrë dhe s'kam për ta bërë sa ditë bota, jo atë, po edhe një që nuk e njoh, nuk mund t'ja bëj kurrë të keqe. Kemi dhunuar me lek, zotëri, kemi dhunuar me lek, duke i mbajt me lek në të mira. Dhe durimi e ka një kufi. Tash janë fëmijë të vegjël e përjetojnë ndryshe përjetoj unë, ndryshe përjetojnë fëmija e vogël. Unë i nxjerr. Po prap fëmijët e mi tash nga bashkia nuk ka një psikolog, që t'i shofi, ku jetoj ka fëmijë, sociali, sepse bashkia ka disa zyra sociale, ku kërkoj punë për tim shoq, nuk po pranojnë asë për zyrat e bashkisë, dhe t'i them dikujt që të shkoj atje. Ja kjo është në këtë vend. Pa drejtësia nga njëra në tjetrën. Tash jam e lodhur, jam shumë e lodhur. Zonja Saraçi, për të kuptuar edhe gjitha institucionet cilat kanë përshtypjen se janë duke na ndjekur në këtë moment, çfarë kërkoni konkretisht pra dhe cila do të ishte, po themi, arsyeja që do t'ju binte të zbrisni dhe të mos ndërmerrni atë hap për të cilin ju po kërcënoni prej disa minutash? Dhe nuk e di se sa të merret në mbrojtje familja jonë, të katër të merremi në mbrojtje nga shteti se kërcënohet jeta e të katërve e familjes tonë. Edhe ta hetoj shteti. Ajo është zonja Teuta Saraçi. Mund ta hetoni shumë mirë. Shiko. Po. Mua është shumë keq, disa persona të veçantë të prishin imazhin e vendit tonë, shturët. Dhe unë nuk dua që vendi im nga disa persona të prishet imazhi i Shqipërisë. Zonja Saraçi, ju keni shumë të drejtë, ju thatë edhe pak më sipër që unë nuk gënjeli, nuk e thamë për asë një moment. Edhe kojnë të qëtë ndryshe, sepse po prishet imazhi i Shqipërisë nga persona të veçantë. Tash, unë jam pjesë e këtij vendi dhe dua ky vend të eci përpara. E qartë, zonja Saraçi, po ndërkohë gjatë këtyre momenteve që neve jemi duke folur, unë vazhdoj të përsëris thirrjen për ju që të zbrisni nga aty, ne edhe pranë ambienteve të Report Televizion mund të vini dhe do të kontaktojmë të gjitha institucionet e mundshme që ju të keni një zgjidhje për problemin tuaj. Besim. Nuk ka më besim. Nuk ka, është tetor, nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, prill, maj. Ja, 8 muaj as i gjë. 8 muaj prap dhuna ka vazhduar te familja ime. Në një kohë që drejtori policisë tha sot e tutje do kesh mbrojtje prej nesh,
Nuk është bërë ashtu, po është bërë e kundërta. Jam dënuar më shumë. U akmarëm pse hypëm ne në vinç, edhe po të zbesu prap do akmerën ka shi familje sime, pse kemi hymë vinç. U ka të drejtë tim në ty bin vinç për kërkuar drejtat e mija dhe të mbrohem, se po më terrorizojnë familjen. Ke ku të ankojnë? Se s'kam ku të ankojnë, kam shku në për institucione, kam shku të i plot fuqishmi, nasi nuk kam gjithë zgjidhje, kam shku në bashki, nasi vën zgjidhje, erdi drejtorim Gjinjeu, tha nuk do ndodhi ma ajo që ka ndodhë të familja jote. Kam i vite sa pa drita që i kam paguar dritat kokër më kokër, më shbo pa drejtësi, në i ko që u lajë me kanoqën 2018, ti nuk di gjovla. As i komision nuk ka arë të jetojnë të shpije ime si jetojnë ata 2 fëmijë, me qa kushtes, të dhunuar ore se kom nga kunata dhe asaj jepet drejta për të dalë prap, ajo të marri gjithmonë urdhën mbojtje që ta qoj neve, se ka bërë pronë e vetë gjykat dhe policin, pra ndaj shteti ta jetojnë. Kush është ajo me krej ka lidhjet, kush e mbron? Pra ndaj unë nuk s'bes që nuk është zgjidhja ajo që thua ti, unë të kuftoj, po ti vetët ta dhe pozicionin ton, që kemi 4 vjetë që dhunohe mi. Zoti Saraçi, unë e kuptoj shumë mirë situatën tuaj dhe gjithatë se çfarë po përcjell, sigurisht kushtet e vështira ekonomike, fakti që ti thua se kërcënohet familja, janë arsye dhe motive të forta për të cilat njeriu sigurisht në situata të ndryshme edhe mund të merrte vendime të ndryshme, por unë e përsëris për të disa të herë këtë thirrje në këtë lidhje të drejt për drejt telefonike se ajo që ju kërcënoni se do të bëni nuk është absolutisht zgjidhje e këtyre problemeve, por rëndim i mëtejshëm i tyre, pasi besoj jemi gjithë dakord që gjëja më shtrejt që kemi është jeta, problemet tira gjitha zgjidhen, por jeta nuk na jepet më si mundësi, kështu që unë vazhdoj të përsëris thirrjen që edhe për hatër të fëmijëve ju duhet të zbrisni nga aty ku jeni dhe të mos e rrezikoni më jetën tuaj, pasi edhe errësira bën të veten, kështu që ju lutem edhe kujdes gjatë kohës që lëvizni. Jetë kush po na i merr? Kush po na i merr? Kupton ti kush po na i merr? A e kupton? Zoti Saraçi, unë e kuptoj shumë mirë gjithë hallin dhe gjithë problemin tuaj dhe jam neve jetën po na i marrin këta që janë, e quajnë pronë, një punë që jep shteti, këta e quajnë pronë e babës gjyshit. Qofte bashkia, qofte policia, qofte gjitha ne. Neve na quajnë vegël, pjesë, samari gomarit. A e kupton, ne pagujnë taksa, ata na vazin neve, na terrorizojnë, na kërcënojnë në për telefona, na vinë në për shpia, na kërpasin, na ulërasin, në një kohë që ne jemi të terrorizuar nga ajo shefja e madhe që ka në vetë policin dhe gjykatën, pa jetoj shteti. Zoti Saraçi, edhe në rrjetet sociale, në faqet e shqiptarja.com dhe Report Televizion janë të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, të cilët më thonë që të vazhdoj të përsëris lutin që ju të zbrisni nga aty. E kam thënë edhe pak më herët dhe nuk dua që të bëjmë i bezdisshëm, por gjatë gjithë kohës unë ju sjell në vëmendje fëmijët tuaj dhe ajo me cilën ju duhet të përballeni. Ndërkohë që ne do të ndalemi edhe një herë tek konflikti i pronës. Ju thatë më sipër se jemi nxjerrën nga shtëpia. Shtëpia nga e cila jeni nxjerrë ka qenë juaja në pronësi tuaj. Të ishin pra të ndëruar teleshikues dhe komunikimi i drejt për drejt, me sa duket është shkputur edhe komunikimi me Çiftin Saraçi. Ne jemi duke parë së bashku drejt për së drejti edhe pamjet nga diga e liqenit të thatë atje ku prej disa minutash pra Çifti kërcënon se do të hidhet, jemi të përndjekur na kërcënojnë fëmijët. Ata herë pas here gjatë komunikimit të tyre që ne arritëm të kishim kanë thënë pra që kërcënohen nga një person, ndërkohë që ishim duke ndjekur së bashku edhe pamjet e drejt për drejta, sigurisht dhe për shkak të errësirës është e vështirë të shquhet lartësia, pra dhe sa ata e rrezikojnë jetën në këtë momente që jemi duke folur së bashku. Në emër edhe gjithë stafit Report Televizion u mundova sa mundja që bindja pra dhe që ne jemi gati për të ndihmuar ata për komunikim me të gjitha institucionet, por me sa duket kushtet e vështira ekonomike, fakti që ata janë nxjerrë nga shtëpia, por edhe mos reagimi i institucioneve sa herë që i janë drejtuar po bën që ata të mos binden, pra kanë hypur në një lartësi, paktën siç na thonë edhe kolegët tanë rreth 30 metër dhe kërcënojnë se do të hidhen. Këto janë pamjet e drejt për drejta.
Teuta Saraçi është pikërisht zonja cilën e ndoqëm disa herë në foto edhe gjatë kohës që ishim duke komunikuar. Është hera e dytë që ajo kërcënon vetëvrasjen, edhe pa kohë më parë ka hipur në një vinç dhe me sa duket ka qenë pikërisht një zgjidhje problemi nga ana e ministres së arsimit Lindita Nikolla që e ka bërë atë që të bindet, e ka falenderuar disa herë. Unë mundova t'i them që si rasti në fjalë mund të ketë edhe të tjera institucione që i ndihmojnë, por ata nuk pranojnë, ndërkohë që përmes pamjeve të drejt për drejta jemi duke ndjekur së bashku pikërisht edhe ambulancën dhe zjarfiksin të cilat janë në vendin e ngjarjes. Duhet ketë edhe efektiv të forcave policore të cilat duhet dhe do t'jenë duke komunikuar gjatë këtyre momenteve me Çiftin Saraçi, ndërkohë që ata kërcënojnë me vetëflim pasi sipas tyre po i marrin shtëpit. Ndërkohë gjatë tyre momenteve që jemi duke folur është policia e cila është duke negociuar me ta, me të gjitha format dhe mënyrat e mundshme në mënyrë që ata të zbresin, sigurisht dhe për hatër dhe për dy fëmijët e tyre. Unë e thash edhe pak më sipër edhe gjatë komunikimit të drejt për drejt me ta se kjo nuk pa dashur që të bëj gjykatësin, po kjo nuk është zgjidhja e problemeve, është vetëm një rendim i mëtejshëm i tyre, kështu që të shpresojmë që Çifti, Teuta dhe Ferdinand Saraçi të binden, të zbresin nga aty dhe të ulen për të diskutuar gjitha gjërat dhe problemet të cilat edhe ata dëshirojnë, pra po edhe ne që të zgjidhen dhe të përfundojnë pa ndonjë pasojë të rëndë.